Presidenti i Republikës Alfred Mojsiu vazhdon konsultimet me partitë politike për përcaktimin e datës së zgjedhjeve. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Bamir Topi i kërkoi kreut të shtetit afrimin e datës së zgjedhjeve në fund të muajit maj, pasi zhvillimi i zgjedhjeve në javën e parë të korrikut do të ketë ulje të pjesëmarrjes së votuesve, pretendojnë demokratët. Koha më e përshtatshme për realizimin e zgjedhjeve politike është fundi i majit. Natyrisht kemi dhënë argumentet tona. Sipas kushtetutës, data më e afërt është data 3 korrik. Natyrisht kjo ka ardhur si pasojë disa anomalive që kanë ndodhur në zgjedhjet e fundit parlamentare, sepse ju e dini që zgjedhjet e fundit kanë qenë me 5 raunde. Kështu që nga kjo pikpamje ne kërkojmë që ta konsiderojmë si një element teknik, por që patjetër kërkon një vullnet politik nga të gjitha palët që janë në parlament. Ndërkohë, miratimi në parimi planit orientues të veprimit për zgjedhjet parlamentare ka përfshirë në këtë çështje edhe antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pikat e planit, të cilat përcaktojnë afatet për organizimin e procesit zgjedhor, varen edhe nga data e zgjedhjeve, pretendon antari i KQZ-s Klement Zguri. Por kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi siguroi se zgjedhjet duhet të bëhen sipas kushtetutës. Nuk kemi kundër këtij listimi. Por referimi me data, unë mendoj që na vën në një lloj detyrimi. Dhe ne nuk kemi si të marrim një vendim që në këtë datë do të marrim këtë vendim. Dhe në zbatim të nenit 65 të kushtetutës, 30 deri në 60 ditë para përfshin periudhën 3 korrik, 3 gusht. Në rast se institucione të tjera, të cilat gjykojnë ose vlerësojnë se kanë të drejtën për të caktuar një datë tjetër, caktojnë një datë tjetër, kjo është një çështje e tyre që ne nuk hyjmë fare si KQZ. Ne sa kohë që është ky kuadër ligjor, kjo kushtetut, ky ligj, dhe nuk ka asnjë akt tjetër juridik, qoftë ky presidentit apo i kuvendit apo ku diun tjetër se çfarë, KQZ është e detyruar që këtë periudhë të njohë si periudhë të caktimit të datës zgjedhje. Dhe ne kemi marrë datën 3 si datë më afërt.